E gjithë kjo ndodhi pasi ky fshat mbeti pa rrymë për më shumë se 6 orë të hënën. Frustrimi i tyre u shtua edhe për një arsye tjetër. Janona kanë marrë vetë neve sigurisat në vinartë, edhe pa vetë s'kena ditë zonë, veç vinartë që tunë edhe gushovë që ty ka tunë, që jem aty në që ka marrë kërkullë. Në këtë protest, u shanë edhe kreret institucional, lokale, qëndror. Marrë është për këtë qeveri që ato bo. Kur vjen vakti për vota, vim për çdo ditë, votani, premtojnë pa lidhje. Dikush tha se ta shetutje, vota do t'ja jap dikuj tjetër. Araf ka tre këviqe ku me ovullet të një futurit më jetë në kërja. Në unë jam shaj në pion me... Pak në qësi se këtyre fshatarve o apan shërën shoferët që pritën në kolon me orë të tëra. Ska faj e s'popri, a sa ka djemë s'ka faj. Rëjma në pytje. Pas gjithë kësaj zhurme, banorët e arritën qëllimin. Rëjma u erdhi. Rruga u lirua dhe gjithçka ishte vendosur në të, u largua. Zyrtarët e Kekut i than Klan Kosovës se energjia elektrike u ndërprej për këtë anë pas një avarie në trafo. Ata konfirmuan